Atëre pjesa për cilën unë... Se kam ditë që kesh mi? Ja, nipat e mi, nipat edhe mbesa. Po, atëre pjesa për cilën flasëm më shumë të emocion dhe krenari pa dyshim që është familja ime. Unë mund të them që jam shumë krenare, fillimisht që kam një familje të shëndosh dhe një familje cila më ka përkra për gjatë gjithë jetës time. Sikur se në sfida, ashtu edhe për gjatë sukseseve të mija. Unë asnjëherë nuk kam folur për këtë pjesë edhe nuk e parapëlqej shumë që të ekspozohem edhe të pasqyroj jetën familjare e posaçërisht në për rrjetet sociale, sepse më tepër jam e fokusuar tek pjesa punës dhe aktivitetet e mia të përditshme. Edhe ndoshta shumë herë përmes rrjeteve sociale e pasqyrojmë, nuk e pasqyrojmë se ç'duhet atë brendësinë që kemi njerëzore brenda vetes, pozitivitetin, humanizme në shumë gjëra tjera pozitive, por desha të them edhe këtë pjesën për mua personalisht, për te Instagramit tim, sepse komentohet te për ajo pjesa Instagramit tim, desha të them që për njerëzit të cilët nuk me njohin, Kadria është një vajzë shumë e dashur, shumë familjare edhe shumë humaniste. Okej. Okay. Ndërsa saj përket familjes, ndjenjë shumë e veçantë për mua është epiteti Hall, ku këtë për herë të parë ma dha një pe Malmani, me cilën jam këtu në këtë fotografinë e parë. Mm-hmm. Po viti cilën e veçoj më së shumëti është viti 2020, ku një pe ylli, një pe vogël, praj që shihet në fotën e tretë, mm-hmm. e ka kaluar një operacion me sukses, pra ku ka qenë një operacion në sy, disa ditë pas lindjes, të cilin e ka pas. E dalloj këtë eksperiencë ndajt e tjerave, sepse operacioni i tij ka pas një ndjeshmëri maksimale. Do e pas parasysh faktin që ka qenë një lindje e parakoshme dhe ka qenë metode apare ati operimit në vendin tonë. Por për fatë mirë, ylli tani gëzon shëndet e plot dhe kjo është ajo që me lumturan më së shumë të pas gjithë kësaj sfide. Okej, okay. Faleminderit shumë, Kadrija. Kalem tek pjesa tjetër. Atë, këtu jam pra disa fotografi, fotografia fundit atje, është paraqitja ime e parë në televizion, këtu kam qenë ende në shkollë të mesme, jam e shukë nëse ju kujtohet, ka qenë reality show VIP shtëpia, ku e kom pas rolin e asistentes me shukën. Normal ajo pjesa e parë, pra e dalja parë para kamerës, ka qenë... një variant i Big Brother, ka qenë frika dhe emocioni i papërshkrueshëm, ja saj kohë, normalisht. Unë në fakt pjesa aparatit fotografik isha edhe pak më përpara, po ajo ndjenja para kamerës dhe përgjësia ka qenë krejt diçka tjetër. Moj me thonë që sikur se frika para vdekjes. Pas saj kohë fillova edhe të studioj gazetarin dhe të jem edhe pjesë e disa projekteve tjera televizive ku pas kohë. Mm-hmm. Ndërka që këto fotot e tjera kanë të bëjnë me punën time të përditshme si prezantuese sportit në radio televizionin Dugagjini, punë me cilën balafaqohem në baza ditore. Sigurisht që si çdo punë tjetër edhe kjo bart me veti përgjësi, stres, lodhje, ngarkesë, po e mira e gjithë kësaj është perspektiva që me jep kjo profesion dhe kjo eksperiencë. Dhe pas parasysh që këm rastin ku pas kohë të realizoj dhe intervista me futbolist mjaftë të sukseshëm të cilët na përfaqësojnë edhe në arena ndërkombëtare. Faleminderit shumë. Okej, dhe foto e fundit, po, grupi i fundit i fotografive. Po, këto janë disa fotografi, kjo fotografia parë është, dhe më thonë, i përket fushës e modës, kur kam qenë një kohë shumë e re, endë në shkollë të mesme, kam qenë pjesë e disa aktiviteteve edhe jashtë vendit në për arena ndërkombëtare, duke përfaqësu Kosovën si mes, në atë kohë kur do të thotë nuk kemi pasur hapësirë, nuk e kemi përdorur, në fakt kish rrjetet sociale kanë qenë mundësitë shumë të vogla dhe pothuajse nuk kanë qenë fare. Edhe pas gjithë kësaj eksperiencë të cilën e kisha në atë kohë, erdhi një moment edhe një moment i papritur edhe një ëndër së cilës, më i me thonë, së cilës vajzë që i përket fushës e artit, që të jemi imazhin një brendi botëror si që është Gesi,
ku pra si që dim përfaqësohet nga shumë yje të njohur botëror, siç është edhe Jennifer Lopez, njëra ndër to. Fatkeqësisht, kjo pjesa e liberalizimit të vizave na ka penalizuar mjaft shumë, sepse nuk kemi pasur mundësi asnjëherë të shkoj dhe të realizoj gjitha projektet në mënyrën që kemi në bazë të marrëveshjes, por fal bashkëpunëtorëve dhe ekipit profesional të cilët i kam këtu në Kosovë, kemi arritë me realizu disa prej tyre edhe kanë qenë edhe ata mjaft kënaqur, kështu që vetëm deshta mi falendëru gjithë bashkëpunëtorëve të mi të cilët më kanë përkrah edhe jenë afër gjatë gjithë. Dhe aktualisht je një nga imazhet e Gjesit. Faleminderit shumë për këto rrëfime, të urojmë shumë suksese.